Bëjnë mrekulli, arsyet përse nuk duhet të hiqni dorë nga qepët e kuqe. Qepët e kuqe po ashtu janë gjithmonë e më shumë të përdorura në kuzhinat tona, por ato janë edhe të vlefshme për organizmin. Por pasi të keni dëgjuar këtë video, nuk do të hiqni dorë prej tyre, kjo pasi që qepët e kuqe janë armik i inflamacioneve duke vrarë qelizat e dëmshme. Studiuesit kanadezë të Universitetit Guelph në Ontario zbuluan se qepët e kuqe luftojnë problemet e zorrës së trashë dhe ato të gjirit dhe gjithashtu edhe një ndër problemet më të përhapura në botë. Kjo pasi qepët e kuqe përmbajnë substanca të cilat ndikojnë në eliminimin e qelizave të dëmshme duke mos lejuar që ato të përhapen më shumë. Gjithashtu qepët e kuqe përmbajnë flavonoidin quercetin, një antioksidant që ndalon disa enzima ndërqelizore që të përhapen. Quercetina më saktësisht lufton qelizat e dëmshme të zorrës së trashë duke përmirësuar edhe sistemin tretës.